Të dashur miq, sot do të flasim për profetin Nuh alayhis salam. Ai është simboli I qëndrueshmërisë në kumtimin e mesazhit hyjnor. Edhe pse shumë pak njerëz I besuan, ai nuk reshti së paralajmëruari dhe ftuari njerëzit për plot 950 vjet. Ata mbyllin veshët kur ai u fliste, e quanin të çmendur dhe magjistar. Ka patur raste që njerëzit mblidheshin dhe rrinin aq shumë sa humbiste ndjenjat, por pasi merrte veten përsëri, I ftonte ata me butësi dhe si përfundim shumë pak prej tyre I besuan. Pas një përpjekje afro 10 shekullore të sinqertë dhe të mundimshme, Zoti I shpalli atij se nuk do të kishte më njerëz që do t'i besonin. Dhe si pasoj, Nuhu alayhis salam u lut që Zoti t'i ndëshkoj ata dhe të mbroj ata pak besimtar nga e keqja e tyre. Më pas, Zoti e urdhëroi të ndërtoi një anije të madhe dhe I tha, e mbaroje anijen në mbikëqyrjen tonë dhe më mësimin tonë, e mos më drejto mua për ata që bën zullum, ata gjithsesi janë të përmbytur. Ndërtimi I anijes mendohet se ka zgjatur për një kohë shumë të gjatë, rreth afro 300 vjet. Kjo, sepse anija duhej shumë e madhe, nga që Zoti e urdhëroi atë të mbledh nga çdo çift gjallësash dhe bashkë me besimtarët të hipnin në anije për të shpëtuar. Ndërkohë në shkretir nuk kishte mjaftueshëm dru për ndërtimin e saj, prandaj dhe filluan t'i mbillnin, t'i rrisnin dhe më pas t'i përdorin për ndërtimin e anijes. Kjo periudhë kohore ishte një sprovë e madhe për Nuhun a.s. dhe ato pak besimtar, sepse gjatë kësaj periudhe kohore, kur njerëzit I pyesin se ç'po bënin kështu, ata ja kthenin se po punonin për ndërtimin e anijes e madhe për të shpërtuar nga përmbytja e madhe si dënim I Zotit. Njerëzit qeshnin me të madhe dhe talleshin me ta duke thënë, a këtu në shkretir që s'ka parë ndonjëherë pik ujë do të ketë përmbytje, por besimi I tyre ishte I palëkundshëm, edhe pse ishte një kohë shumë e gjatë sprove. Kjo pa tjetër që duhet na kujtojnë neve sot, plot raste të ditëve ku po jetojmë, kur njerëzit tallen me ata të cilët thonë se besojmë në Zot dhe besojmë në jetën pas vdekjes, apo përçmojnë ata të cilët falen duke I quajtur si të prapambetur. Ata u sprovuan rreth 300 vjet, ndërsa besimtarët e kohës së sotme sprovohen me 70 apo 80 vjet jetë. Qëndrueshmëria e tyre është për të marrë shembull edhe nga ne sot. Sprova e Nuhut alayhis salam nuk ishte vetëm kjo, por edhe gruaja bashkë me djalin e tij, të cilët nuk I besuan dhe nuk hipën në anijet e shpëtimit. Si përfundim kur erdhi koha e caktimit të Zotit, shkretira që nuk kishte parë ndonjëherë ujë u kthye në oqean, duke mbytur talljet, ofendimet, përçmimet e njerëzve, bashkë me vetë ata. Vëlla dhe motër e nderuar, anija jonë është Islami, kapiteni asaj anije është Muhamedi alayhis salam, ndërsa busulla orientuese e saj është Kurani famlart. Ndoshta do të ketë prej atyre që do të na tallin dhe përçmojnë nga që kemi hipur në këtë anije dhe po presim caktimin e Zotit. Por duhet të tregojmë durimin dhe qëndrueshmërinë e profetit Nuh dhe besimtarëve të tij. Zoti na bëft të qëndrueshëm dhe durimtar kundrejt sfidave dhe sprovave të ndryshme të kësaj jete kalimtare.